Banorët të pallatit numër 15 në lagjën 12 të qytetit të Durrësit janë ngritur sërish në protest për të kërkuar informacion për mos fillimin e punimeve të pallatit të tyre të dëmtuar nga tërmeti. Edhe pse pallati është kategorizuar me dëme dhe së tresh, prej gati 2 vitesh askush nuk ka vënë dorë mbi të, shprehen banorët. Ne jemi mbledhur këtu për pallatin ton që ka 2 vjet që është dëmtuar nga tërmeti dhe nuk është shikuar më sy fare nga bashkia, nga instituti. Do vim të kthejmë përgjigje, do të kthejmë përgjigje. Është e disa ata herë që vim këtu për të protestuar dhe tash s'kem asnjë përgjigje. Pallati jonë është pallati numër 15, lagja 12. Është pallati më pak i dëmtuar nga gjithë pallatet e tjera. Pallatet e tjera kanë prej kolonat dhe po i bëjnë, po i bashkojnë. Sa pallati jonë s'ka asnjë. Primi cëptulla, edhe asesori, neve përrim kemi 2 vjetë. U bën 2 vjetë që jemi jashtë shtëpije, në për shpite botës, ndro shpit, her pas herë, sëpse s'janë kushtet të përshtatshme për jetesë. Kërkojmë të dim një përgjigje, dikush sot do prishet, dikush sot do regulohet, ama asë njëra nuk përbëhet. Ne duhem të regulohet sëpse palati jonë është cilësuar që në fillimet e para, nga rivlerësimër që janë bërë, nga të huajt dhe të vendit, është dësotresh. Kontratën me bashkinë kemi bërë për dësotresh. Kemi marë grandin dhe gjdo familje është ndërgjeshme për të bërë ato regullimet mrenda shtëpisë ti. Për ama bashkia du të vje një orë më parë që të bëj punët e veta si pas kontratës, sepse në kontrate ka që bashkia du të bëj ambjendet e jashme dhe këtë përkukojmë. Një palat 24, po ri ashtu, 65 familje po sorolatemi, për 4 mure rëthuse. Nuk kemi një përgjigje të prerë se qëfar do të bëhet me palatin tonë. U bën 2 vjet që bredhim sa ndej këte. Të paktën të jepet një përgjigje e sakt. Përse nuk po vje dorë dhe stuhet asnjë fjalë. Asnjë fjalë për atë palat. Kur ka pas palatet të tjera në Durrës, që nga pamje jashme kanë qenë dhe më të dëmtuara, dhe është vënë dorë, tashi nuk e kuptojnë. Ka selektim apo çfarë ka. Janë mbi 60 familje që presin të rikthehen në banesat e tyre dhe kërkojnë një përgjigje nga institucionet përkatëse. Ata shprehen se kanë marrë dëm shpërblimin për të filluar punimet brenda godinës, por nga ana tjetër kërkojnë nga organet vendore nisjen e riparimeve jashtë godine. Edhe me kryetarin kemi bërë takim, ja, për një javë do të fillojmë, për një javë do të fillojmë, vjen puna, u bën 2 vjet. Fillojmë sa më shpejt, filloj punimet. Se aty 2 muaj gjesh. Primi septulla ne porrim aty. Ndër të tjera ata shprehin edhe problemin për ndërprerjen e bonusit të qeras, mosdhënia e së cilës ja vështirëson jetesën. Qena e ka 3 muaj se shmarë akum, nuk na e kanë dhënë. Ndaj, e shë disa ta ere që vim këtu e protestojmë dhe kjo pun ka nënë veshurë. Gjemi në nëntorë dhe nuk është hetë bonusi asë për shtatorin, asë për tetorin. A me ndojnë këto punëtnojës të bashkisë që ne jemi pensionistë. Kjo nuk është hera e parë që banorët e këtij pallati zhvillojnë protestë për nisjen e riparimeve të pallatit.